Qendra ditore Sirena në bashkëpunim me Qendrën Kulturore Ulqin dhe Televizionin Teuta, të mërkurën me datë 17 maj në ora 20 në Qendrën për Kulturë, organizon mbrëmje humanitare. Të pranishmi do t'i argëtoj Bobo Smolovic me komedinë e mirënjohur Kur nuk është vonë. Знаешь ли ты, да я педа, она у неделю ради не отговорнее послове у агенции. И до сбучеджения там болеме колено. Знам. Знаешь ли ты, да е мене от рождения краћи очни живац и да я због оног компјутера не могу никуд. Жена. Desi se nekom da bude kraća ruka. Desi se nekom noga da bude kraća. Jedino mi ti imaš kraće oko. Hyrja është 3 euro, edhe të gjithë të hollat do të shkojnë si ndim, fëmijëve Resulbegu të cilët vuajnë nga paralizat cerebrale. Ju mirpresim në numër sa më të madh që edhe në këtë mënyrë të tregojmë humanizëm ndaj fëmijëve.